Përshëndetje, zonja dhe zotrinë, takomi prapë këtu në televizionin 21, jeni me Klik Plus. Sonte për mysafir kemi zotrinë Afrim Gashi. Zotri Gashi, deputet i Lëvizjes Besa në Kuvend, tani më edhe i zgjedhur nga Kongresi edhe si kryetar. Herën e parë kur patëm diskutu me zotin Zedri Xhepi dhe me zotin Bilal Kasami, pata paralajmëruar se do të kemi të vështirë të themi edhe ne si media se kush është kryetari dhe kush është jashtë quajtur kryetar. Tani ajo që po shohim, zotri Gashi, është që mbajtët kongresin dhe jemi këtu sot për diskutuar për këtë punë. Faleminderit shumë për kontuaj, që më i shumë, dhe mirë se erdhët në Klik Plus. Faleminderit shumë për ftesën, është kënaqësi dhe nder. Moti ko jemi... Jemi thirë një një tjetër për ma, për su pa, po sot, pas ka qenë në kismet dvi, me kënaqësi shumë të madhe që të jemë pjesë emisionit tuaj, që sa do pak të afrohemi me qytetarët, të tregojmë atë që e ndjejmë, e dimë, ta themi, uroj që bënë si shqetësojmë ato. Nuk isha dashur që për mes ekraneve tona sonte, të mos ju sjellim asnjë shqetësim, edhe ashtu kanë plot shqetësim. Ata që dojnë me ditë opinioni është se, apo na sqaroni për ndarje, a undohet formalisht në dy pjesa, Besa, dhe na e tregon anën tuajt me dalë se çka ndodhi. Po, kjo është storja që më s'paku dua të flasë, po për çka këse ka ndodhë dhe nështë do të duhet një shpjegim i vogël, do të kisha folë me termat përgjithshëm. Ka ndodhë aja që është, më s'pak është dashtë ndodhë, më s'pak është pritë ndodhë, më s'pak është pritë prej neve të ndodhë, dhe kur në ka ndodhë kjo neve, vërtet, ka qenë një zhgënjim i madhë më s'pari për neve vetë, dhe pastaj e dim që kemi provoku zhgënjim edhe të qytetartë. Uroj, dëshiroj që sa më shpejt, kjo zhgënjim të përmbyllet, të voroset, të mos zgjohet më asnjëherë në mesin, jo vetëm të Besës, por në asnjë subjekt politik, ndarjen dhe përçarjen nuk ja dëshiroj as armikut e as kundërshtarëve politik, është diçka që shkakton shqetësim, nervozizëm, tension, dhe kjo nuk i sjell as kujt mirë. Më ka ardhur shumë këtë që ka ndodhë kjo të ne, aq më tepër që ka ndodhur mesin e shokëve që jemi njoftë moti dhe kur s'kemi pasur konflikte me zvete apo mos pajtime, por si duket skena politike e egër për interesa shumë më të larta, për kur del një subjekt politik i cili është vetvetja, është autentik, shfaq kuris, bosht kurizor, donë me qëndru në parimet e veta, mundohen të shtrembrojnë, t'ja shtremojnë boshtin kurizor, t'ja ulin kokën, t'ja degradojnë, t'ja përçajnë. Sikur që ka ndodhë në gjitha trojët shqiptare, sidomos Maqedoni me gjitha partit politike gatise, ka ndodhë fenomenet të tila. Më nduket se kjo është një repriz, një fenomen i cili ripërsëritet edhe rishfaqet në subjektet politike shqiptare në formën e vetë, gjithmonë kur një subjekt politik qëndron i fuqishëm. 1990 deri në vitin 1993, shqiptarët kanë qenë përfaqësuar kryesisht përmes Partisë për Prosperitet Demokratik dhe ajo ka qenë fuqi shumë e madhe politike. Bën çka bën, e përçan. E përçan, ndodhi ajo përçarja, nasë nuk dua, se kam qenë shumë i ri atëherë, po e di se si i ri, si do shta 2-13 vjeqar, e kam përjetuar shumë rëndë. Në duke shte se unë jam fajtore dhe atëherë, pse po ndodhë përçarja, se e shia se edhe në për familje reflektohet një përçarje e tilë. Ta shaj një fajtore për Besën? Se më përëmë për përpëdën, ta shaj një fajtore për se ndau përçarë? As pak, as një grimës, as një grimës. Ndo shta, po themë thojza idiotët dhe naivët më të mdhaj, që kanë luftuar deri në momentin e fundit që ta shpëtojnë këtë përçarje. Kemi qenë ne me disa shokë këtë anë që e patëm dje kongresin Lëvizjes Besa, por për ta shëru shpirtin tim, nuk kam kursyje dhe atomin e fundit që ta investoj deri në momentin e fundit që eventualisht mos po e shpëton. Kur i kemi parë dokumentet se në gjykat është ndryshuar
përbërja në mënyrë të falsifikume e kryetarëve të degëve qysh në nëntor, ndërsa ne kemi vazhdu me negociata deri me 4 janar, kur nëse ju kujtohet nën kryetari i atërshëm i Lëvizjes Besa, Zëqiria Ibrahimi, dha dorëheqje në shenjë, a mundemi sot ndoshta hajde të shpëtohet kjo situatë. Tash kur po e shohim se sa përpara ka filluar i proces, sa janë tallur edhe kanë nëpërkom sinqeritetin ton, që po na duket vetja të keq përdorur dhe naiv, po megjithatë jam shumë i lumtur, jam rahat me shpirtin tim, edhe para shokëve në këtë grupin që jemi tash, që kemi përfunduar procesin e strukturimit dhe zgjedhjeve të mbrendshme deri në kongres, që nuk e kemi lanë asnjë mundësi pa e provuar që ta shpëtojmë situatën. Ndodhi, u bën dy organizata, tash mendoj se janë ndarë rrugët për ne. Po ne kemi të dyja, ti keni të njëjtin emër, të njëjtin logo. Fatmir kështu qëndron puna. Lëviza Besa, më thënë, organizata jonë, që pati kongresin të djelën me 18, dhe ajo që e ka me 24-tin, e kanë vetëm një gjithë përbashkët, ajo është kontesti gjyqësor. Vetëm edhe ajo pikë kam betë. Momentin që përmbyllët edhe ajo qështje, mendoj që përfundon gjithë shka, kjo serial i rëndë me shumë epizodat rënda, besoj që do të përmbyllët, edhe uroj që më asë njerë të mos përsëritet në asë një formë dhe në asë një subjekt. Dhe kjo i bje qëfar, në thoni Zoti Gashi, do e prit një vendimin e gjykatës, do e prit një kongresin 24, tash një 24 shku që bërë, të dielën, pëse spritet një javë, të gjithë do thojmë pëse spritet një javë, për të bërë, për të bashkuar dy kongreset në një, për të luftuar dët në një kongres në kuptimin politikë. Po kuptohme, në kuptimin juve dhe Zoti Kasami, dhe që të sharod me i mirit, fitoj pëse spritët një avë. Se cilje ka parashtru këto, sa prit të dilës që mbajtë kongresin. Nuk është qështje pritjes, po po i them se është qështje faktike e dy organizatave. Në më thonë, ata kanë krit njerës tjetër, rrët tjetër të njerëzve. Ne nuk prej kemi askund më në teren. Ne jemi tjetër organizatë, krit njerës tjetër. Po qëfar emri keni pro juve në sini tjetër? Po qështja e emrit vetëm kam bejt, thash, në më thonë, vetëm qështja e emrit kam bejt, zgjidhet edhe ajo edhe vazhdoj. E për tani kërëbim të intervjis, do themi Zotri Gashi, kryetari, qka? I Lëvizjes Besa. Po sikur me letra si jeni kryetari Lëvizjes Besa, e din edhe juve dhe unë e di, edhe opinion e din atë punë. Kështu? Keni akt normativ me cilin jeni zgjidhur në nshkrime, vulla? Me 22 nëntor të vitit 2014, Lëvizja Besa është e ka pasur konventën themeluse. Edhe prej atëherë, në më thonë, deri në prill të vitit 2015, ajo s'ka qenë regjistruar në organet gjyqësore të Maqedonisë, ajo është qështje e legalitetit juridik, në më thonë se shteti, organet e gjyqësisë, si e njohin një subjekt politik. Politikisht, nëse flasim, një subjekt politik e ka legitimitetin e vetë, kur organet e saja, përkatësisht kongresi i asaj partije, si organi më i lartë, e zgjedh një njeri, një individ, për kryetarë, për organet e veta, këshilin qëndror, kryesin e kështu mëra. Në thënë, ne e kemi përmbyllë procesin e legitimitetit politik, ne si subjekt politik e kemi përmbyllë procesin. Ne jemi organizatë politike me kretë në ndegët, degët, statut, program, me kryesin. Në njëtë ndarjes, më sarani, Zoti Gashi, gjithmonë në njëtë ndarjes, ishit që pëthon një grupi jonë, që unë po pajtona me këtë qështje, edhe juve vetë një pajtuar që jetë një 24 shkurtit të jetë data e kongresit. Dhe tani për njerë ndryshu data e kongresit. Për kuptan një atë pikpytje në madhe që është në menjë të njerës dhe pse? Pse sprit të diri 24? Qa do bëhi? Vrapuat pas legitimitetit dhe legalitetit që deshet ta mernit? Apo pse spritet? Me faktin që e ripërsërit pyetjen, nuk do me thënë se do të marrë shpërgjigje tjetër. Nuk pritëm se jemi dy organizata tjera. Me faktin që s'po mjap një përgjigje, po jo, përsëris pyetjen. Jo, jo, e more përgjigjen shumë saktë. Një thash, kemi dy organizata tjera, vendimet ne kemi marrë. Me 6 janar, Këshilli Qendror, me shumicë, që është mbajtë në Shkup, ka vendos që Komisioni për Organizim të Kongresit është autorizu që nëse ka problem e organizim të kongresit, ajo e ka të drejten të prolongoj, të shtyj datën, ose të afroj varësisht prej procesit si ecë. Kur ne
e përfundua më shpejt procedurën e zgjedhjeve të mbrendshme. E pam se nuk ka nevojë të pritet 24-ti, organizuam me 18 dhe ndodhe ajo që ndodhi. Mendoj që askush nuk ka drejt na përzihet se çfarë vendime marrim ne brenda subjektit ton politik. Me kush po përzihet? Jo, s'ka drejt askush. Më thani kështu, kush ju uroj përzihetin tuaj në kongresin e së ditës? Cili kryetar partie ju uroj? Si po mendoni? Cili kryetari një partie tjetër politike ju uroj përzihetin e juaj në kongresin e së ditës? Po, cila parti politike, cili kryetari partis, kush ju uroj? Shumica e kryetarëve të partive më kanë uru, disa, dhe më thanë, privatisht, publikisht nuk kam pas do një urim. E kush privatisht? Po, kryetartë. Zoti Ahmeti ju ka thirë, Zoti Sela ju ka thirë, jo. Zoti Thaçi ju ka thirë, tri parti kemi shqiptare. Tani po foni për ato Maqedoni ju ka thirë dikush? Jo, asë Maqedoni. Thashtë se përfaqësues partive politike, të partive të ndryshme, më kanë shkrujt, më kanë uru personalisht për zgjedhjen timen. E zyrtarisht kështu dikush? Jo. Dikush për ambasadave, për institucionave tona? Ambasada e Francës më ka dërgu urim, dhe ajo ishte ndihet për organizatën tonë, por ajo është drejta e tyre, se cili subjekt ka të drejten... Këtë njësë është ajo pjesa formale, kur dikush zgjedhet kryetari, urojnë i vinë urime dhe medjave dërgojnë njoftime që urojnë i partinë e spam, pra ndaj për së mështë dikush ju ka urojnë dhe se kemë panje që të mos paraqykojnë në pyetje. Nuk ua zë për të madhe as kujtë, për shkak se shumica e subjekteve nuk duan të marrin anë në këtë proces, duan të sharohet kjo punë, dhe unë i mirë kuptojnë. Në është shumë e qartë që partit politike tjerat, në cilat ne duhet të bashkëpunojmë edhe në tardhme, ata dëshirojnë të bashkëpunojnë me Lëvizjen Besa dhe nuk duan të marrin anë, duan të sharohet kjo punë në mesin tonë, dhe pastaj të marrin anë, ose të vazhdojnë bashkëpunimin me njërin apo me tjetërin subjekt politikë. Besoj që shumë shpejt do tjetë vendimi i gjykatës dhe atë gjithë e kanë, do të kenë mundësin që ta bëjnë këtë të përcaktohen se qëfar relacione kryojnë me subjektin tonë politikë. Grupi Zotit Kasami është e bindo që s'do të mund të fitani një gjyqina. Jini ju i bindo që do të mund të fitani apo cilat jenë pramit që ju bënd të besoni që do e fitani ata? Cire ta në argumente tue, kështu të vejsim në opinion, që di opinioni, ju thoni ne do fitojmë gjykatën, ata thojnë a ne do të fitojmë gjykatën, në fundës do merët vështë të kështë shka. Kështu, për shkak se... Cire ta argumente kene? Për shkak se Lëvizja Besa është themeluar, si që se i ka me 22 nëntorë 2014, dhe ajo atëherë ka pasur kuvend themeluës, jo kongres, nuk ka, për këtë arsye, dhe më thënë, relevante mbetet, fuqia më e madhe mbetet të themeluesit. Dhe mendoj që ky është argumenti më i fuqishëm mbi të cilin do të duhej të bazohej gjykata për të marrë vendimin se kujt i takon brendi, emri dhe legaliteti i emrit Lëvizja Beca. Nisur nga kjo, duke ditur që shumica e degve, e themeluzve, këshillit qendrorë, kryesisë qendrore, janë në anën tonë, unë jam i bindur se këto dokumente ne i kemi në nënshkrimet atyre njerëzve, ata kanë qenë me 18 shkurt në kongres në tetovë. Sa prej tyre ishin? 30... Kështë dhe njësmetar ka 50... 56-ve kanë qenë 32 apo 3. Kanë votuar të gjithë të digët. Po, kanë kongresin e djeles, kush do marë pjesë? Degët, në ndegët, delegatët, si do marën pjesë të njëti delegat? Jo, jo. Shumë pikpytje e madhe, për një, e qka nëse shkojnë? Ato janë organizatë krejt tjetër, fatmir. Ato kanë zgjedhë dhe organet e veta, kanë zgjedhë kryetarë tri, degëvet, në ndegëve, delegatë kanë caktu. Êshtë krejt organizatë tjetër, apo guptani, nuk kemi pikat prerjes. Mirë, më thoni, tash Lëvizja Besa, të cilit ju thoni se dojë përfatësani edhe pas gjyqit, me krahun e tetovës, si që po e quin media, të në po thamë më shumë me krahun e Zotit Bilal Kasami, më thëni, cilë është ideja juj për të jetësur përparë si parti politike që të kuptoj, të dim sakë si qëfar dhe të përfaqësoni të ashtutja si kryetar? Në momentin kër kemi vendosë të themelojmë një parti politike në vitin 2014, edhe atëherë kemi pas dilema si do të themelojmë një parti politike,
e cila do të dalohet nga partitë të tjera, dhe pikërisht nevojat për parashitën një partije politike kanë qenë ato se përparësimi politik u zbeh dhe u hargjua dhe ne mendonim se... Po është këtë dështuat, se u ndot, edhe vetë e tha që nuk dalohet nga të tjeret. Fatmir, fillova me folë për prit 2014 dhe si po më ndërprejnë, ka dalë dvi dërit e 2000... Po për jo thamë se po thënë, tha ti kemi pas idin për me kriju diçka e cilë është autoktone, tha të më hirët se shumë ato vetvetja dhe autentike, për pra doli ndryshe. Ideja prej atëherë ka qenë që bartëse leitmotiv i këti koncepti politik tjetë ideja. Dhe njerëzit në mënyrë horizontale të shpërndam dhe jo një individ që të mos të kryojnë parti të liderëve të përhershëm. Se kemi konstatuar nga përvoja e partive tjera se kjo mekanizëm i mbyllur hermetikisht, po them thojza, mjaftim mbyllur, ku njerëzit e aftë, mëtë aftë, mëtë ngritur, mëtë përgaditur, nuk mund vinë pak, nuk i mbyllë partit politike dhe i bënd tjenë të më sukseshme dhe të mbyllën vetë vete. Ne kemi dashur që të ndërtojmë një subjekt politik i cili idejnë e ka të parë, parimet, dhe pastaj njerëzit ndërtojnë duke i mbrojt dhe duke i kultivu këto parimet. Dhe kjo është rruga që ne e vazhdojmë. Pra ndaj, edhe motoja e kongresit tonë ishte ideja vazhdojmë. Ne jemi të bindur se idejnë e cila ka lindë 2-3 vite para vitit 2014, që është pjek dhe në vitin 2014, për këto 3 vite zhvillu dhe tash vazhdojmë këtu ku u përmbyllë procesi organizimit kongresit me 18 shkurt me një kongres, me një miratim një programit të ri, të modifiku, dhe me statut të ri, me kryesi, me kuvend qëndror, i cili dalon prej ati që ka qenë deri tani, me disa figura të reja, ne mendojmë që edhe në të ardhme do të duhet të fuqizojmë këtë dy elemente. Nuk duhet në asnjë moment të heqim dorë nga parimet dhe proklamimi i vlerave pozitive në shoqëri, dhe dyta, ta lëmë sistemin të hapur. Në momentin që në shoqërinë tonë shqiptare kemi njerëz të aftë, profesionist, ekonomist, mjek, avokat, jurist të mirë, ato do duhet ne të juftojmë të vinë në partinë tonë dhe të ju hapim mundësi që të marrin parti politike zotë gosh. Pozicionet sa më të fuqishme. Këto nuk dalloni për partive tjera, nëse po thoni do të qemi me ide të veçantë. Këto si cila parti politike bën, që mundot me afru sa më shumë njerëz të cilët e kanë spikatën shoqërinë për tipet përpara. Jo, kjo është mekanizmi. Ideja dhe koncepti i Lëvizjes Besa, për cilën fola deri tani, për vlerat që kemi proklamuar në 3 vitet e kaluara, kanë qenë ato. Ne synojmë të kryojmë një shoqëri të virtytshme. Ne synojmë që dituria, sinceriteti, morali, familja, traditat e tonat, kultivohen, mbrohen, dhe ne, duke qenë parti politike, do duhet vazhdimisht i proklamon të vlera. Se erdhëm në një situatë ku u shëndrua në mod t'jesh ignorant dhe të përqeshet i dituri. Kriminelet u bën njerëzit më të njohur dhe më të ndikushëm në qoqëri, ndërsa njerëzit e dit... Emra zëti gashë, do thë njerëz, kush janë ata? Njerëz që u bënë krimine, u bënë shumë fash, kush janë ata njerëz zëti gashë? Nuk jam asë gjukatë, asë policë. Po ju për përmeni, jo unë, jo, jo, unë po flasë për dukuri, për fenomeni, jo për emra konkret. Ajo që në ka shtyrë neve të themelojmë një parti politike, ka qenë ajo se ne kemi pas e vlerat pozitive, të shqiptarët masonisë po shkillen, po degradohen, arsimi, kultura, shëndetësia, po degradohet, zhvillimi ekonomik, po ngec, statusi i shqiptarëve nuk po realizohet, dhe ne e kemi ndjerë si obligim moral ndaj shqiptarëve që ta ngrisim zërin dhe t'i artikulojmë këto vlera. Nuk kemi pas synime ose intenca shumë larta, se shumë shpejt do të bëhemi subjekt shumë i fuqishëm. Për neve më rëndësishme ka qenë esenca, a mund ne dalim në skenë politike dhe t'imbrojmë të vlera. Edhe një individ me qenë, edhe një grupi vogël, edhe një partije vogël me qenë,
mjafton një grup në shoqërinë tonë vazhdimisht me fol për lera pozitive edhe me i kritiku ato negative. Në momentin që ne ngritemi dhe fuqizohemi sa më shumë, aq më shumë rritet mundësia që ne për ato vlera jo vetëm të flasim, por edhe të implementojmë. Dhe kjo është synimi jon, kjo është ideja, kjo është qëllimi pse jemi në politikë, që njerëzit të bëjmë të jetojnë më mirë. Jo dhe kush. Në një intervistë më herët, nëse zgaboj, dje keni thënë që ideja e lëvizjes besë është në kokën e disa njerëzve. Korrigjoni nëse gaboj, kështu e thatë në një intervistë para disa ditëve. A mos shohni çfarë do të thotë kjo në kokën e njerëzve? Kush janë ata njerëz? Në ato që e kanë themelu besën. Domethënë, në fillim ka qenë një grup më i vogël, po në momentin kur është themelu, ato kanë qenë ato 56 veta që e kanë pas në kokat ide, e kanë përtyp, dhe shumica atyre njerëzve, të atës ideje janë këtu. Pra ndaj në themi se ideja vazhdojnë me këto njerëz. Mbi gjitha janë transishëm njerëzit. Emrat edhe legaliteti juridik është i transishëm shumë. Pa tjetër... Në raport me shtetin, në relata me organizatë o institucionet publike shtetërore, por përjetësimin e një subjekti politik shumë i rëndësishëm është janë njerëzit dhe ideja për cilën duhet. Po kalojmë te Kosova jonë e viteve 90-ta. Kosova ka pasur kryetar të shtetit apo institucione paralele, ato që kanë qenë as pak legale. Serbia nuk i ka njohur. Po ato s'ka mund me i injoru askush, sa ato e kanë prodhuar Kosovën e pavarur pastaj. Fuqia politike çndron te njerëzit, te ideja, të synimit, të vullneti për të bënë një diçka mirë. Po jetë edhe legaliteti, ajo aq më mirë është, po kur ke problemet këtila, është natyrshme se do duhet të kalohet edhe ky grip i dimrit e themën, për shkak se vërtet në dimër në kapi, mendoj që me daljen e pranverës tash do të kalojmë këtë grip, uroj që të jemi imunizuar në ashtërit imuniteti dhe të mund të ardhmen përballemi më lehtë me këto smundje. Mirë. Deklarohet që partia që ju drejtoni tash nuk ka zgjë të përbashkët me krahun e Zotit Kasamit, po quajnë de krah, ashtu po presin vendimin e gjykatës. A do të thotë kjo që edhe kur ishit në një subjekt nuk keni pas asgjë të përbashkët, kuptimin e platformës, ideologjisë? Jo. Kur themi nuk kemi të përbashkët, e them në kontekst të organizatës. Domethënë tash se njerëzit që janë të ne, prej të nëndegët, antartë të thjeshtë, deri të kuvendit qendror, janë një loj kretin tjetër i njerëzve, ndërsa atje janë njerëz tjetër. Disa... E qka dalonin, pra, në thoni, ma si po thoni që... Që spikup të qa dalonin, pra, për kratë tjetër? Unë vetëm po them se dalojmë në mënyrën e organizimit. Dhe më thonë, tash, kur jemi nda, ne jemi në një organizat kret tjetër, me një hierarki tjetër, ndërsa ta kanë themelu, po themelojnë si duket me 24-in, do të shohim, një organizat kret tjetër. Se qëfar vlera do të promovojnë ata, do të shohim qëfar programi kanë, do të shohim eksponentet e tyre, qëfar vlera do të promovojnë. Ne e kemi programin, e kemi miratu. Të njëjtin, ato që kishit si lëvizje besa, po jo? Është modifiku në disa pjesë, po esenca është ajo. Vetëm se zhvillimi ekonomik, arsimor, kulturor është vendosë si prioritet. Integrimi i vendit në NATO në BE, integrimi brenda shqiptarë është vendosë, integrimi brenda shumë këtu është vendosë i dyti, ridefinimi mbetet ende shtylla kurizore jonja, dhe mbi të gjitha, ajo që është identitet jon, janë tre atë, në mbetemi subjekt autentik, autokton dhe autonom. Ato do t'i shohim se me qëfar vlera do të proklamojnë, qëri do t'jetë programi i tyre, dhe në ka mundësi që në plot gjëra të përputhemi edhe ata të thiren në gjërat njëta. Dhe për mua do të ishte mirë gjitha partit politike shqiptare të thiren në këtë që thiremi ne. Ashtë më mirë. Për thënë pastaj se po nga kopjojnë. Më thoni kështo, ridefinimi, e përmanë të ju, ma shpjegoni që është ridefinimi, ju e vetë. Është përmisimi definicioneve të këqia për shtetin. Macedonia është një shtetë sot asimetrik. Shoqëria është multietnike, shteti, organizimi shtetit është komplet një etnik. Në më tonë, bartësi shtetit, kushtetutën nëse e shihni, himnin, flamurin, gjitha simbolikat e shtetit janë
përfaqësojnë vetëm etninë maqedonase, kurse nëse zbritni në realitetin shoqëror, e shihni se Maqedonia është një shoqëri multietnike, ka maqedonas, ka kombë shqiptar i cili është i dyti për nga madhësia, ka edhe kombë tjera që janë më të vogla, ka serb, turq, rom, vlech, bosnjak, kroat e kështu me radhë, dhe nëse ky realitet shoqëror nuk reflektohet në kushtetut dhe në gjitha organet e shtetit, ne mendojmë se shteti nuk mund të jetë funksional as i drejt, as i dobishëm për qytetarët. Kjo është definimi. Ne mendojmë se me një proces, me një dialog të hapur mes partive politike në vend, do duhet ta shtrojmë këtë çështje. A pajtohemi se shteti është jo funksional? A pajtohemi se kemi ngecur në ekonomi, në integrime, në shëndetësi, në arsim? Po, hajde t'i përmisojmë këtë gjëra. Në momentin që ne do të pajtohemi edhe fillojmë të përmirësojmë këto gjëra, do të ndodhë ridefinimi si proces. E tani në kontekstin politik, ridefinimi, ma thoni shkurt e shqip, është ndarje, është kantonizim, apo qa është? Në kontekstin politik, sepse ju po shmeni shumë gjënë. Definicion i ri, definicion i përmirësu. Shkurt e shqip, zotë Rigashe, të tre ridefinimi është kjo, sakt është kjo. Se kështu për e zgjërën një shumë dhe prapë mas një pëhumpim në senjë, sa për të kuptu politikisht, pëse duhet që ndojnë në platformë të uaj dhe përse prapë për e përmen një ridefinime? Fatmire, kemi shpjegu disa erë, dhe më thonë, për gjërat e komplekse, nuk ka shpjegime tjeshta. Më e tjeshta që mund të shpjegoj ridefinimin në aspekt gjusor, ndoshta, dhe më thonë, ridefinim vetë fjallja të regonë se është përmisimi një definicioni. Qa në kupton kjo në kontekstin politik nëse vendoset, në raport me konceptin e Lëvizës Besa, e thash se shteti nuk e reflekton realitetin shoqëror, ne do të duhet të bëjmë çmos që shteti tjetë refleksion i realitetit shoqëror. Mi, keni diskutuar me kryeministin Zaev prej se jeni zgjedhur nga Kongresi Sekretar? Po me kryeministin Zaev, që prej publikimit bombave, në më thonë, kemi pasur takime edhe kontaktet vazhdueshme, po edhe prej se është zgjedhur si kryeministër, kemi kontakt, edhe prej se jam zgjedhur, po, jemi dëgju, uroj që unë prej sonë të kam bërë kërkes, potencova edhe e theksova në fjalimin tim në Kongres, se dua, mendoj se është mirë si subjekt politik të vendoset një kriter më i lartë pak në kulturën politike, që takimi me liderët e partive tjera, edhe shqiptare, të bëhet në momentin kur takohet, kryohet mundësia e komunikimit më i mirë, dhe kjo e relakson ambientin poshtë në elektorat, kam bërë kërkesë që t'i takoj gjithë liderët, ashtu si gjithë kënë kohë të lirë, edhe ato, edhe unë do t'i shohin terminet dhe uroj që të realizojmë takime me gjithë liderët politikë. Mendoj që është e dobishme edhe për shqiptarët, fillimisht do t'i kisha dashur të takoj gjithë liderët e partive shqiptare, pastaj edhe me ato Macedonë dhe etnive tjera, që të avancojmë dialogun politikë, komunikimin të apërmërisojmë, në base kështu do të relaksojmë pak ambientin, do të kryojmë një mundësi më të mirë, sidomos në kontekstin që në gjithë të sot Maqedonia kur është para një vendimit shumë të randë, zgjidhjes kontekstit të emrit, futjes në NATO, dhe kur ka problemet këtilat mëdha, duhet një kohezion më i madhë, edhe ndër etnik, edhe ndër partijak, parandaj, pa e relaksu situatën mes neve, nuk mundemi edhe të meremi vesh që të vim dheri të zgjidhjet atila. Hipotetikisht, për zëmë që ne shqyftan në takim kryeminist Zaev dhe ofram pjesëmarje në qeveri. Cile do të ishtin kushtet tuaja, nëse do të kishit kushte, na i thonë ju lutëm nëse bën, dhe a do të bësht pjesët qeveris, zotë Rigashi? Në përgjithësi, egziston një... Keni tre deputet? Po, po. Në përgjithësi, egziston një frym pozitive në elektoratin e Besës, ma është sa e kemi kontaktuar gjatë kësaj kohë, si dhe mësë këtë kohë kemi qenë kontakt me gjitha strukturat, ka një disponim pozitiv në këtë moment
sidomos për shkak kontekstit që e përmenda pak më herët, futjes Maqedonisë në NATO dhe zgjidhjes së kontestit septembrit. Dhe për hir të kësaj, elektorati votuesit antarësia e Besës është mendimi se ne do të duhet të shfaqim një gatishmëri që në momente kyçe të ndihmojmë një proces të këtij. Mos bëhemi nihilist dhe mos pranojmë gjithçka që vjen nga qeveria edhe pse sot jemi opozitë. Por kjo do varet shumë nga mënyra qasja edhe kryeministrit edhe partive që janë e përbën qeveri. Do të ulemi të shohim si e shohin ata pjesëmarrjen tonë. Pastaj ne do të ulem në organet e tona të diskutojmë a na bën nder neve kjo, a e ndihmojmë në procesin me futjen tonë dhe nëse konstatojmë se kjo është mirë edhe për Besën, edhe për shtetin, edhe për shqiptarët. Çka mendoni ju, jo elektorati si do të reflektojnë si keni filluar mendoni si kryetar shpresoj. Do keni vendime të cilat do duhet t'i merrni edhe juve, pastaj t'i dërgoni në kryesi dhe për të vendosur tutje. Juve personalisht çfarë thoni për një pjesëmarrje në qeveri? Më vat përgjigje. Ju çfarë mendoni? Bën, s'bën? Nuk mund ta sjell vendime pa pasur argumentet të mirat, të këqija, në bazë të çka hit mund të vendosun sot, a do duhet jem, as duhet jem. Unë po e them se ka një klim, një kontekst pozitiv, dhe për hir të kësaj klime, mendoj që ka një afinitet edhe të antarësia, po edhe të leadershipi i Besës që të ketë afrim, por... Me kushte, pa kushte. Nuk mund të futemi... Kështu, dhe më thënë, nuk duham të na merë në përkam pas kush, dhe më thënë. Ne kemi dignitetin tonë, duham të arruajmë integritetin tonë si subjekt politik, dhe nëse mendojmë se kjo është e ndershme dhe dignitetshme për neve, edhe për shtetin, atëherë, për edhe për shqiptarët, natyrisht. Po pse po paraqitoni se do t'ju në përkëm këtë gusht nëse hinë qeveri? Jo, nuk po paraqitoj. Po paraqitoj se me mendua ashtu. Jo, nuk mendoj ashtu, në asë një mënyrë. Pa kushte me kushte, zëtja Gashi. Nuk është qështë e kushteve, jo. Do më thënë, tjeshtë mekanizmit edhe mundësive të shohim a mund të bëjmë mirë, asë mëjmë mirë. Për dini pëse pjo vetë, sepse ju kujtot, mas gjedhëve, gjithmonë kishit kushtet, ju nuk bënd tjetë, nuk bënd tjetë, kjo funksionar në qeveri, nuk bënd kjo, do t'i largojmë ta emra, do t'i largojmë ta, kishit një list kushtesh. Po. Tani prandaj pjo pësë, me apo pa kushtë, nëse do kishim kushtet cila. Pasë ma përmanja së njëmë. Sot jemi në kontekst kretë tjetër. Po. Edhe sot nuk është koha e vendosjeve kushteve tatila. Por kushti joni vetëm është a i sjellim ne mirë procesit me këtë, apo jo. Në më thonë, gjithë më nisemi nga kjo. Qa me ndoni jo? Edhe atëherë. Jo, qa me ndoni jo? Êshtë mirë? Ndoj sjellit mirë shtetit vë të kishë në qeveri? Varët prej mënyrës e si. Shumë është me nësi si. Unë personalisht, edhe njerëzët që janë në Levizën Besa, antarët e kuvendin qëndrorë, shumica e tyre, sidomos, derisa unë jam në këtë pozitë ku jam, e kam një parim. Unë e nisem edhe vendimet i marë mbi një kriter kryesor. Ajo është e mira dhe e keqja. Kur jam i bindur se e bëj një të mirë, jam i gatshëm të paguaj çmim që të bëhet një e mirë. Sa do pak njerëz ta ndjejnë atë, dhe nëse shoh se ajo është e keqe për mu, për shqiptarët, për qytetarët, për gjithësi, edhe jam i gatshëm të aduroj gjithë presionin, sulmet, të nana të mojnë, të nashojnë, do mbëjnë dializi, por kur jam i bindur se ajo është keqë, jam i gatshëm të paguaj çmimin, vetëm të më zbohet keqë. Thonë, kjo është kriterin mbi cilat unë i marë vendimet. E mira e përgjithshme, e shqiptarve e gjithë shqetarve. Kur jam i bindur se bëjmë mirë, e marim një vendim të atyrë. Nëse jam i bindur se kjo e dëmton, edhe Besën, edhe qytetarët, edhe shtetit, nuk hymë, edhe që mund të nga kritikojnë të nashar. Tani, nëse reflektojmë, shkojmë në retro, gabua që sytë në fillim qeveri, si Besa? Në retro po shkojmë. Kene parësysh tani një pozitë këtë tjetër, në atë kohë ishit pra, po kundër përfshirjes në qeveri? Edhe atëherë, diskutimi që është bërë, ka pas argumente plot pra dhe kundër. Nuk është se ka qenë 100% situata... Ju ishit pra, kundër ju për pjopës? Unë personalisht kam menduar se nuk është mirë futja jonë në qeveri dhe endë që në mendoj ashtu. Po, unë e gjithmonë e mbështes shumicën. Atëherë, pas këtë vendim, pra zdo një mu përshin qeveri nëse se keni ndryshu mendimin për e atëherë.
Jo. Se ju pyta 3 herë, më thatë, nëse është mirë, atëherë do e bëjmë. Atëherë nuk ka qenë mirë. Sot kanë ndryshuar rrethana, është një kontekst krejt tjetër. Do thonë, proceset politike janë dinamike. Do thonë, pak më herët para se me fillu emisioni, kur flitim për organizim të debateve këtu, ju thatë se është mirë të organizojnë debatet sot për sot. Sak? Se ndryshojnë gjërat me dinamik. Rrethanat, detajet. Sot për sot ndryshojnë. Nuk mund të gjykoni sot me argumentimin e para 7 muajve. As shpejt ndryshojnë gjërat, dhe me rëndësi janë vlerat dhe parimet që i keni ju, me mbi cilat kritere, jo rrethana që ndryshojnë. Dhe prandaj unë e thashtë se cilë është kriteri bazë, mbi cilat ne i marim vendimin. Okay. Pas zgjedhjeve parlamentare, Besa doli me rezultat të mirë, dhe për këtë e më pajtua shumë kush, dhe u vlerësu si sukses, madje në zgjedhjet lokale, tha që Besa është fituese e shqiptarët për koalicionin LSDM-BDI, bën të pamundur që të fitohen komunat. Tani, nëse mbeteni i mendimit se Besa ka pas rezultat në zgjedhjet e fundit, dhe të para fundit, a ka merit edhe zoti Kasami për këtë gjë? Po, natyrisht, gjithë organet, gjithë antarësia e Besës, ka edhe meritën e vetë, po edhe fajet për mos plotësimin e rezultatit që kemi prit. As kujtë nuk jam mohoj meritat e se cilit antar, qoftë sot në Levizën Besa, qoftë në një subjekt tjetër, gjitha ta njerë që kanë kontribu, kanë qenë aktivist, kanë meritat e veta dhe nasë një moment kur njetë nuk jam mohoj atyre angazhimin dhe meritat. Qa ka bërë tjetër mirë, zëti Kasan? Si pas jush? Qfar tjetër ka bërë mirë, zëtri Bilal Kasan? Po, nuk duhet të flasë tashtë, në më thonë, derisa kemi qenë bashkë, gjitha proceset që kemi ecur bashkë, gjitha të rukëtim që kemi ecur, mendoj që bashkarisht të kemi ndërthu, dhe meritat, përfitimet, mendoj që i ndajmë bashkë, natyrisht i takojnë një piesë atyre meritave dhe ati. Asë njëherë nuk i mohoj asë kujt, asë Bilal Kasamit, meritat për angazhimin e ti. Qa ka bërë keqë, zëti Kasam? Nuk jam njeri i cili vendos njerëzit në bankën e takuzuarve, nuk jam asë gjukatës, asë nuk duat të gjukoj njerëzit. Ju vetë fatë se vlerësoj me mirë dhe keqë, nëse shoqë që diqka është mirë e vazhdoj. Fatë para 10 minuta, prandaj për vesë, qa bërë i mirë dhe qa bërë i keqë, zëti Kasam? Kure kemi fillu Besën, kemi thonë se nuk bëjmë parti me një lider për hershëm. Kura a i ishte i bindur se nuk është mirë më të vazhdoj për qenë kryetar. Kur ishte ajo? Vazhdimisht, sidomos vitin e fundit, me ngull me ka kërku tërheqen. Ne kemi dashur për në fillim që Besa tjetë një organizatë politike e cila pas gjdo procesit zgjedhor, do të jep logari, do të shqyrton përgjithsinë, kush, sa ka pasë merita, dhe mbi gjitha tjetë një proces, një sistemi hapur i njerëzve që të lëm shenjë të elektorati edhe të intelektualet, se po të vini në Besë, nëse keni merita dhe punoni, ju e keni mundësin prej antarit tjeshtë njësër të bëjnë edhe kryetari Besës. Kur kush nuk mund të uzurpoj një pozitë, po varsish prej proceseve, më thënë, do të ndryshohen njerëzit dhe do të synojnë gjithmonë më të mire. Nëse ne kemi pasur një kryetar dy ciklet zgjedhore, gjithë e kanë pritur këtë Besë, kjo ka qenë diçka që kemi folë vazhdimisht 3 vitet e kaluara, se këtu nuk janë njerëzit për herë që më poshtë ideja, dhe është prit prej se cilit antarë të Besë, sidomos ata që i kemi ftu në Besë, ka pasur në Levizën Besë, dhe më thënë, kemi ftu shumë intelektual që asë njerëz janë marë me politikë. Dhe ata njerës, për shumë, kanë dignitet intelektual, dhe kur ju kemi iftu, ju kemi thënë se kjo është ideja e Besës. Në raport me të parin, me e Besës, me figurat e Besës, me pozitat, ju kemi thënë se kjo është sistemi hapur, kush punon e jetë për para. Dhe në momentin kur u tentua, insistua që me zdo kusht në bëhet ajo karike, shumisa atyre njerësve undjetën se dikush po i trathën, se i kaftu në një subjekt që nuk qenë ka i tilë. Dhe këtu është problemi... Në veta që ka bërë keqë, zoti Kasami më thatë që ju të ratoj. Oshë kështu? Se në pyqëja ime është që ka bërë keqë, zoti Kasami. Ju të regova, pikërish ju të regova, në momentin e fundit,
e ndroi kohjen, ndroi qëndrimin e vetë dhe insistoi ta bën atë për cilën edhe ai vetë ka folur 3 vitet e kaluara në studion tuaj para zgjedhjeve, gjithmonë ju e keni pyet a do të rishim do të rishim. Ato e kanë bërë me gjithë liderët. Me që jemi tek zoti Kasam, me çfarë mendimi keni për ta, keni akoma raporte? Çfarë do qoftë ato, se cili do pyetet? Çfarë do raporte? Nuk e di pse po insiston këto punë të personale. Personalisht nuk kam asgjë të keqe me asnjë njerëz. I kam besu shumë, tash nuk ekziston ajo dhe është çështje e të kaluarës, do të thonë nuk i dëshiroj asnjë njeriu kesh në këtë botë, asnjë njeriu. Aq më pak njerëzve që i kam pas shok. Po secili njeri është përgjegjës për veprimet e veta, edhe para Zotit, edhe para familjes, edhe para popullit, kështu që nuk jam për të gjykuar askund. Askend, unë nëse dua ta gjykoj dikë, i pari është ai unë jam vetvetja dhe unë kujdesem që unë bëj vepra të mira, dhe mundohem që askujt mos i bëj keq. Dhe çka bëjnë njerëz të tjerë, thonë, nuk mund, nuk kam fuqi që të ndryshoj gjërat në shpirtrat dhe në veprimet e njerëzve të tjerë. Po me gjithatë është rënë ti thotë dikush ju tratoj. Nuk thash. Nuk është. Nuk i thotë tratoj, më herët e thotë i tratoj ato parime dhe i dhe që bëhet kur i pyeta unë çka ka bërë keq. Është vetë fakt. Nuk e përmenda atë term, tregova se cilat parime i kemi fol, çfarë fjalë është, janë thonë publikisht dhe në momentin që është insistu që ndryshohet ajo, shumica e këshillit, e kryesisë, e kanë ndjerë se ajo nuk është mirë të ndodhë një subjekt të tillë, se nëse ne do të vazhdonim, do të bëhenim edhe ne si partitë e tjera, atëherë do të humbte kuptimi i ekzistencës, besës, pse është themeluar atë. Ju në fillim e vendosët atë pikpyetje, nëse ne jemi njëjtë sikur ato, nuk ka nevojë të ekzistojmë si parti. Unë po tentoj me kuptuar, sepse ju po thoni edhe vetë që keni dy planet të njëjta, do e presim të dilë, natyrisht, keni të drejtë, sepse ju keni bërë të ditur në kongres planin dhe idenë se si do një tesi për para, prioriteti keni vënë, po qka nëse dhe ata nuk dalojme prioriteta me prioritete, për nga jo, mund të ekzistoj mundësia që nese të bashkone, ti të kalone ato dalime? Nuk jam i preokupu mas pak me atë shka ndodhë, sa tja. Jo, po me dojtë, bashkone të bëhet besa një, ka gjasa që këto dy taboret e ndara të bëhen një prapë? Po ka gjasa, nëse i kuptojnë ata se... Po thani zvaret pi juve, po thani që zvaret pi juve, po pi kujt zvaret pra? Nuk thashtë... Se po thani nëse ata vendosin. Nëse ata binden se kanë gabim, ne jemi të hapur që se shumica antarësis, edhe që janë sot atje, kanë qenë deri dje këtu, edhe mund të vinë, natyrisht, ata që e përçafojnë këtë koncept, se edhe më rënda këti rukëtimin, ne kemi njësi një levizje politike, dhe disa individ, struktura, caktuara, nuk e kanë parë vetë vetën këtu. Dhe ne e kemi ndjerë atë se ajo që ka qenë projektim fillimisht i besës, të disa njerës nuk po përtypet, nuk po absorbohet ashtu si që e kemi mendune. Dhe kemi dashë në kongresin e parë, besa si prej një levizje të bëhet një parti politike moderne, dhe unë nuk isha dashur që të vinë, të kthehen ata njerëz që nuk i besojnë kësa ideje, po ata njerëz që i besojnë kësa ideje dhe mendojnë se ato parime, ato vlerat që i kemi proklamu dhe i proklamojnë tash, e kanë derën hapur, gjithë. Pra bashkim jo, po rështim pas josh. Bje kështu, drejt me kuptu? Po. Rështim pas josh. Tani më thoni kështu, kush prej kujtu ndane besa? Pra në herën që dim që... Se po kuptoj që ndo shapi për sheqeri, kush është shapi, kush është sheqeri, të dimi kush për kujtë ndo. Se ishte shumë lokalizme, jo shkupi, jo të tova, jo s'ka të bëj me shkupin, ka të bëj me shërbime sekrete, jo se bën shërbime sekrete. Keni të gjua dhe vetë loj hipoteza që në ba në opinion, prej se u dole në opinion të lashe që kishit brenda vesës. Kush për kujtë ndo, zë për nga shpigoni, deri në kohën kër janë zhvillu negociatat, kër ne jemi munduar të bindim antarësin, se kush ka të drejtë, se ka pasur plot të panjohura. Kjo që ka kulmuar, dhe më thanë, me dy kongrese, me dy organizatat ndryshme, që e thashë prej fillim, paralel. Po, nuk
nuk ja vlen mas pak analiza e atij, domethënë ka përfunduar i proces. Nuk mund t'ju shkojmë atje tash t'ju bindim se kjo ka kështu. Secili njeri ka drejtën e vet të përcaktimit në subjektet politike, në profesionin e vet, në zgjedhjen e partnerit jetës. Gjithmonë jemi para zgjedhjeve të ndryshme dhe unë askund, askend nuk kam drejta të akuzoj të mendoj se ka bërë zgjedhje të gabuar. Secili njeri ka drejtë të bëjë zgjedhjen e vet. Ata njerëz kanë bërë zgjedhjen e tyre, ne kemi bërë zgjedhjen tonë. Secili ka rrugën e vet. Dëshiroj secili njeri edhe secili subjekt sukses, natyrisht më shumë subjektit tonë për shkak të vlerave. Dhe besoni që më shumë kisha dashur të korim sukses në promovimin e vlerave se sa të një subjekti. Unë nuk kisha dashur, po them, nëse vitë zgjedhi mes asaj se a do të visha, më parë kisha dashur gjithmonë të jem në opozitë, po vlerat që i programojmë të jenë prezente në shoqëri. Nëse në shoqërinë tonë, në Maqedoni, të shqiptarët gjithandej, po edhe në Maqedoni, bisundojnë vlera pozitive, familjare, kombëtare, morale, kemi ngritje ekonomike, bëhemi shqiptarët në rajon faktorit rëndësishëm ekonomik, shkencor, arsimor, nëse prodhojmë shumë doktora shkencave, patenta shkencore, nëse kemi spitalet më të mira në rajon, nëse kemi universitetet më të mira dhe shkollat e mesme fillore, asnjëherë beza mos vjen pushtet, hiç asnjëherë. Vetëm le të bëjmë këtë punë. Qëllimi i besës është këto vlera të vinë në shoqëri. Dhe nëse vim ne në pushtet, ne do të luftojmë për këto punë. Por nëse bëhen përmes dikujt tjetër, as më pak e mbyllim besën, nuk ka nevojë për thënë vetëm e mira e përgjithshme, vetëm dua ta ti shoh shqiptarët sa më të përparuar. Ti shok të jetojnë mirë. Më dhimbset vetvetja edhe shqiptarët edhe gjithë qytetarët e këtij vendi kur i shoh se do të duhet të bëjnë anëtar të një partie politike apo të votojnë për shkak se dikush i ka premtuar punë, se dikush i ofron kanalizim ose sjellës. I kemi sjell njerëzit të kenë nevoja elementare për jetë. I kemi ngrit nivele, i kemi zbrit nivelin më të ulët të zhvillimit njerëzor, në nivelin biologjik. Sot shqiptarët e Maqedonisë kanë nevoja biologjike. Ushqim, haje, pije, rrugë, ndriçim. A nuk është turp kjo në shekullin 21? Ndodh, fatmir, tregom. Dëgjoni, ka nevojë edhe në Kosovë, ka nevojë edhe në Malzi, ka nevojë edhe në Serbi, ka nevojë edhe në Bosnë, nuk dallon shumë Maqedonia pi shteteve të rajonit. Përkundërzi në aspektin paga e mesatare shumë më mirë se rajoni madje. Kuptoni, niveli i papunësisë është shumë më i ulët se sa në Kosovë, se sa në Serbi. Mua më dhem ajo që ndodh në shtëpinë time. Dhe kuptoj, po ju e krahasut me Kosovën. Kam, domethënë, ndjej keqardhje edhe për rajonin. Domethënë, as më tepër për Kosovën e për Shqipërinë, për shqiptarët në përgjithësi. Domethënë, ndjej veten si pjesë e kombit, një kombit përbashkët. Dhe kur i shoh proceset e këtilla të njëjta edhe në Kosovë dhe në Shqipëri, po aq më dhem. Po mbi të gjitha, domethënë, njeriu i dhem aty ku mendon se mundet ta ndryshon. Domethënë, unë mendoj që në Maqedoni, duke qenë subjekt politik, nëse organizohemi mirë, nëse me një subjekt politik serios, marrim pushtetin, ato vlera që i proklamojmë, fillojmë e implementojmë, këto të mira për cilat po flas, dal nga dal do të fillojnë të reflektojnë dhe të ndjejnë njerëzit. Vetëm kjo është e rëndësishme. Në Kosovë, njëjtën e dua tash, unë dua tash Kosovën e Shqipërinë, shtetet më të fuqishme në botë. Po mundësia ime për të vepruar atje është shumë e vogël. Do të thonë, as jam shtetas juridikisht. Po kuptoni, po kupton. Po kuptoni, më thoni kështu. Në zgjedhjet e parlamentarë, ju kujtohet mu, keni pas e faktorin fe në politikë. Do e largoni faktorin fe për politikës totalisht me reformat e reja, apo si do e bëni? Ju kujtohet slogani, po besuat në Zot, voto për besën. Ishte kështu apo e ndryshova pak sa? Nuk kemi pasur asnjëherë slogan të tillë. Elementi i fes më shumë në është në vesh, se sa që ka qenë i përbrendësuam të ne si identitet politik. Madje, madje, po të flasim drejt, insistimi ynë ka qenë, në thonë, kemi bërë shmos, që në asë një mënyrë të mos identifikohemi si parti politike që ka background fetar. Për shkak se
kërkesat politike të shqiptarëve, për cilat edhe pak më herët fola, as pak s'janë kërkesa fetare. Janë kërkesat etnike, njerëzore, kulturore, arsimore dhe kjo është arsyeja pse na kam bledh neve besa, pse jemi organizuar një subjekt politik. Po të kishim dash të bëjmë reforma në fe, kishim bërë një subjekt dhe kishim marrë bashkinë islame, ku di. Po e... Vetëm për mënyrë fulgurative, po e the. Kështu që unë jam kundërshtari më i madhë që të keqë përdoret feja në politikë. Kundërshtari më i madhë, ja. Nga anë tjetër, nuk mund të mohojmë asnjëherë për kacin fetare të njerëzve. Dhe kjo është ajo e djatha gjithkund në botë, politike e cila elementin religios e përbërëson në benda vetës. Ne jemi qenje njerëzore, ata që besojnë Zotë, kanë përkacit e tyre fetare dhe mënyrën se si ata i besojnë Zotit, në cilën fej besojnë ato, sa e praktikojnë fej, nështë qështje e tyre personale dhe imamët, hoxhallarët, prifterit dhe përfaqësuesit e tjerë fetarë merren me atë mund. Ne jemi organizu një subjekt politik dhe merremi me artikulim të qështjeve politikë. E thatë, do e këto element i keni reformuar tani në besën që do e drejton juve? E keni eliminuar, reformuar, si do një të quani? Ne kemi dashur që në asë një moment, asë një herë, nuk të mos identifikohet besa me element fetar, përshka këse nuk është ashtu. Ka pasur eksponent ko pas kohë që kanë pasur me një background më të tillë, insistimi ynë është që të mos ketë njerëz të tillë, do të kërkojmë të mos ketë atyllë. Një pjesë atyre... Po thonë insistimi jonë, ju e një kryetarë. Po. Shumë, unë nuk e shok veten si i pari i vetë njaftushëm. Unë vazhdoj të shok besën si udhëheqje kolektive. Unë jam vetëm i pari në mesin e barabardhve. Nuk du asë një vendim të marrë në kokë në vete dhe pa miratimin e antarëve të kryesisë dhe kuvendit qëndrorë. Unë besoj të ata njerës dhe du ata besojnë të unë se unë jam vetëm zëri i tyre. I pari që nesër mund të jemë, mos jemi pari. Në zgjedhjet e ardhme, pas 6 muajve, sonte mundet Zotit ma marrë shpirtin dhe nuk besa mund të bëhet edhe ma e fort dhe këto vlera mund të vazhdojnë. Nuk mund t'i lidhim proceset dhe vlerat me individu. Unë jam ndjej barë edhe pe shumë të randë se i përfasoj ata njerës. Sot në lëvizën besa, ata që i njohë funë, që janë kuvendin qendror dhe antarësia, janë njerëzit më të mirë që i kam njohur. Dhe unë dua denjësisht i përfasoj ato. Sot kër ullim këtu, ata njerëz janë shumë të kujdeshëm, të vëmendshëm, apo i përfaqësoj unë si duhet, a mund të ashojnë vetë vetën, dhe kjo më dhemë shumë, mundohem të i përfaqësoj sa ma denjësisht që ata të ndjejnë se i përfaqësoj mi. Kjo është brenga ime, dhe është bare randë, gjitha ta njerëz, intelektualit ngritur, profesionistë fushave të ndryshme, familjarë dhe njerëz... Që ka i thënë ju vëtyri, që do të bëni ndryshme nga Zoti Kasami? Të gjithë të njërës që apostrofuat, të që nashojnë tani dhe mendojnë se si do i përfaqësojnë juve. Qa do bën juve ndryshin nga Zoti Kasami? Në fundi Zoti Gashi. Nuk është puna e veprimit. Nuk më intereson si veproj njërës të tjerë. Unë po i thamë si do të veproj unë. Më është me rëndësi besimi mes njërësve. Unë atë që e thash pak më herët edhe njerëzit që kanë dhënë besimin që unë t'i përfasoj ato, t'jem sot kryetari besës, për mu është me rëndësi ata ta kanë besimin të unë dhe unë t'i përfasoj ato densisht duke i marë vendimet bashkarisht. Kjo është për mua me rëndësi. Në momentin që i marim një vendim bashkarisht, qëfar do vendimi që t'jetë, mund dohë të shpesh edhe t'gabojnë bashkarisht, por unë nuk dua që unë me kokën time t'i marrë në qafë gjitha dhe njerës që vlejnë shumë për mua. Po, jene edhe ju dëshmitarë, si unë edhe gjitha ta që shojnë që në Balkan me gjithat, në Balkan është një politikë bërë e krejtë sa ndryshë dhe nuk ka vend në Balkan që dalon i cila ku një parti politike dohet më identifiku me liderin e sojnë. Ma thënë, me japë një shambull, ku jo apranoj, në një shtetë në Balkan, ku kemi parti ku nuk është liderin,
ai i partis ai i cili është figura kryesore partis. Do të ishte në Kroaci, jashtë në Sloveni, jashtë në Serbia. Shiftin vetë fakti në hierarkinë organizimit, kur e keni një fakti që kongresi, një organizat politike në fund, pas gjitha organeve e zhjetë një njeri tjetë kryetar, ajo në nënkupton se dikush du t'i pri. Po, në atëp jo përsh të në kohën e mision, jo përthoni të shojë me kryesi, do e shpërndajmë për gjithësin, do e bëjmë si mos më herë, po prap ju vini menageri partisë. Po. Dëshët do duhet ju të menjë një vendim për diçkaj, pas taj të diskutoni në kryesi. Ju tërkohën vraponi, ose do vraponi tërkohën pas kryesis, për ta mbledhë për të marrë një vendim. Po është kjo politikë bërje në kohën e sëtë dinamike? Prandaj, po e them tash që ta ndoshtë ata sharoj edhe njerë. Shumë është me rëndësi parimet mbi cilat ju i merë një vendimet. Edhe unë këtë punë duha ta sharoj në kryesi edhe në kuvendin qendror të Lëvizjes Besë. Ne kur merem i veshë se në qarë forme i marim parimet, ndo njëherë me nguti, kur s'ka kohë, du të vendos një aty për aty, normalisht që një kryetar i zgjedhur në kongres e ka legitimitetin të marrë një vendim, po nuk mund të merë vendimin në kundërshtim me parimet që janë caktu. Kjo është për mu me rëndësitë. Unë nuk du asë njerë dalë nga kriteret dhe parimet që kemi caktu, jemi marrë veshë. Kjo është loje. Derisa jam brenda asaj, unë e di se besoj se do të kemë mirë kuptimin e shokëve të mi, e bashkëpartiakëve të mi, bashkëputarëve të mi në këtë rukëtim, që në moment nëse është dashur të merret një vendim e ka marrë vendimin, po është plotësisht konform parimeve për cilat jemi marrë vesh që ti përkëmë. Në kryesi përmenëm. Thoni, në kongres ishte edhe Zoti Thaçi, ishte edhe Zoti Adnan Ismaili, për në shpjegoni pse kjo afërsi dhe qka dhe si du të kuptojmë neve në opinion, është për folio dhe për parë, ju kujtojt për Zoti Thaçi, jo mund tjetë kjo arsyja përse është nda dhe besa, jo së është bo, pjo vesim juve. Ne kemi bërë këtes të plot medjave, ftyrave publike, partive politike, dhe në kongres kanë ardhë ata që kanë ardhë dhe në kanë dëruar se cilje me ardhën e ti. Nuk ka asë një lidhjet ati, asë një pretendim konspirativ që po mundohet o dikush në opinion të kryoj, asë gjithë vërtet nga jo, thjesht ata që i kemi ftu, ata që kanë qenë të lirë dhe kanë ardhë, në kanë dëru dhe i falimderojmë gjithë ata që kanë ardhë. E shini vetën të afer politikisht dhe ideologikisht me PD-shën? Me qëfar do forme? Jo. Ishin ata që ndërun, ishin kongres të juin? Kemi ftu gjitha partit politike, në një kongres, ftojnë gjithë, edhe ato që kemi qëndërime diametralisht... Po në të rrash, do t'i tha që i mori, a, në po jo, sepse jërdit e kjuve. Jo, nuk e din, do shash shkon edhe atje. Nuk e di, aso në të presim dhe i dilin. Po në të rrash, të është figurativisht ka ardhë të kjuve, të është në mëhojmë, të është panë pamin, ka qenë aty. Për neve, gjdo musafir që ka ardhë, është nderë dhe respekt për neve, dhe ne nuk i kemi trajtur si musafir barabar. Ka pasur plot figura tjera, korit diplomatik, dhe për neve gjitha të musafirë që kanë ardhë aty, kanë qenë ndërë për neve. Por roli i Zotit Adnan Ismaili në Besa, ka, nuk ka? Nuk ka. Qka ka? Nuk ka. Nuk ka, se këtu keni dëgjotot në kasame që përmenë herë në fund, ja apostrofoj që punon e tek ai dhe nuk është që s'keni dikim të drejt për tina, prej tina tek juve në parti. Keni dëgju, për ishën bashkë. Për ishë që janë, dhe tha që jeni në rogë të Zotit plotësisht e pavërtet, unë jam në rogë të 16.000 votusit e Besës në Kuvendin e Republikës Macedonisë, ata më paguin mu, unë jam shërptori i atyre 16.000 votusit. Asë kuj tjetër nuk i shërvej, përveç votusitve të mi që më kanë votu. Në fillim, kërë kemi themelu Besën, kemi kërku në dim prej plot individve, figurave, njerëzve, afarizve, dhe një prej tyre ka qenë edhe Adnan Ismaili dhe kushti i vetëm që aje ka pasur është që nësë një mënyrë të mos e përzimat në politikë. Thonë vetëm, është njeri i cili nuk dëshiron të meret me politikë, meret me një veprimtari të tinë, botuse, është filantrop i cili mundohet të indimoj gjithë njerëzve, i kanë ndimu gjitha subjektet politike, gjitha proceset, e rëndësishmet shqiptarve dhe nuk dënë, thjesht aji nuk dënë të meret me politikë.
Dhe e ka kërkuar prej neve, nëse mund të mos, në asnjë mënyrë të mos më përfshini, do të isha shumë i lumtur. Natyrisht që ne e njohim atë, kemi raporte, dhe ai është një prej njerëzve me cilët jemi takuar, jemi konsultuar, vetë zoti Kasami e Ceku ato dhe disa figura tjera, opinionistë dhe njerëz që merren me politikë. Pa këso kontakte dhe nuk ka kuptim, do të thonë, qenurit në politikë dhe ju jeni gazetar, për ta bërë një emision, ju duhet t'i kontaktoni disa njerëz që të bënin emisionin. Po, përzinje mund këtë punë, pjo vesë për zotin Ismaili, po më kaloni të ikone. Është përmenë shumë herë, kuptoni edhe në komente, ishte dhe zotin Ismail Bari, sa arroba dhe këta me përmenë. Tani, kur e shojmë këtë nga nësh, dhe ato që ta zotin Kasami ju e meni, apo s'meni arroba për zotin Ismaili? Jo, s'ma. Asë prej logos, logos sa për një nuk e një asë tipa. Mi shumë, të e shërumë, publikisht. E tani, po lidhe zotit Ismaili me zotin Thaçi në çfarë do forme, nuk mund të sjellë nëse ka një lidhje tjetër, nuk mund të sjellë një bashkim në mes të BES-s dhe PDS-s eventuale. E shën juve në tarmë për shkak bashkimin e forcave politike, 3 deputet juve, PDS-ja 2 në 5. S'mund vëni grup parlamentar, por megjithatë në 5 sa ishit në fillim. Sot Lëviza Beca ka 5 deputet. Po sa? Me numra sa? Po, edhe derisa një ndonjë deputet prej atyre 5-ve nuk deklarohet ndryshe, ne mbesim grup parlamentar dhe jemi 5 deputet. Për neve nuk është, ne s'kemi themelu parti politike, që të kemi ja 5 deputet, ja hiq, shkatrom. Për neve nuk është me rëndësi sa deputet jemi. Ne mund t'jemi edhe 20 deputet, edhe 1 deputet, dhe prap do të vazhdojmë të proklamojmë atë që e kemi proklamu. A te për thëmë, një bashkimi mund shumë të thëni që s'mund këtë mes juve dhe PDS-s. Në kuvan, s'ka asë nevojë, asë politikë kështu dhe jurë. Jo, nuk ka nevoj, nuk ka nevoj. Ne kemi formu Lëvizën Besa duke dashtë, kemi mendu se kjo mënyrë organizimit nuk është të partit e tjera, dhe kjo mënyrë artikulimit gjërave është autentike, dhe prandaj kemi themelu. Po të kishim mendu se kemi afërsi më të madhe me ndonjë subjekt, së kishim themelu i që parti, kishim shku drejt atje. Ska kuptim kjo që bëhet në opinion. Mije, dëgjani, opinioni ju dini që është maqdoni. Dole një fjallu, bën 100 fjallë tjera, neve fatë mirësisht jemi bashkë studio dhe i qarëve këto gjëra. Palën poshtu që në mishan. Shpesh në mënyrë tendencioze për i gazetarve fryhen këto ma shumë se sa që duhet dhe kryohen shpekulime dhe më të mdhaja. Besoj që është edhe përgjegjësie e gjithve njerëzve që janë fytyra publike, të jenë të kujdeshëm që të mos i fryhet shpekulimeve, po të sharohen ato. Do është mundësi e mirë që pytni dhe sharohen. Atëre, më thoni, për çështjen e emrit, si dhe çfarë qëndrimi do mbani për çështjen e emrit të Maqedonisë, cilat janë ato ide që mund t'i keni ju, apo vretje për 4 propozimet e deri tashme, dhe se si do të pozicionohen i zotri Gashim, më thoni. Këtë tem, që është aktuale, për i tashë dhe në korrekt. Po, ne këtë qështje kemi trajtu pa e themelu besën, në më thanë. Po, tashë kemi 4 momente, këtë ndryshme. Tashë kemi 4 propozime, të cilat do e zgjidhe. Parimi i onë, në raport me kontestën e emrit, betet i njej. Lidhet me ridefinimi, atë që e tashë. Ne mendojmë se nuk mundet emri i shtetit të identifikohet me emrin e një etnije, se nuk është shtet një etnik. Dhe gjdo në ndryshimi emrit shtetit, mendoj që edhe zhjith kontestin me emrin, po edhe relakson në ambientin e mbrendshëm, ndër etnik edhe në përgjësi në shtet. Kështu që përcaktimi geografik, kështu me radhe, më thonë, varsisht prej cili propozim do të ishte më i afërt, për neve është me rëndësi të mos emri shtetit të mos identifikohet vetëm me një etni, po edhe shqiptarët e Maqedonisë të munden me një mënyrë të identifikohen me emrin e ati shtetë. Që do të bije cili propozim, si pas që është? Cili është për 4, besoj që i dini të 4 propozimit, cili është i pranushëm për ju, zotë i Gashi, si propozim? Nuk jam i sigur që ka ndo një propozim më serios që flitë në tavolinë, do shë janë emra që qarkullojnë momentin që do të kemi indikacione se ndo njëri për emrit është vendosë tavolinë e negociatave më serioze, atëherë do të ta trajtojmë. Gjithmonë bi këtë parim, a mundet që edhe shqiptarët e Maqedonisë të shojnë vetë vetën të
identifikohen edhe më atë. Duhet përgjigjeni për këtë punë, si një subjekt politik, me gjithat keni marrë vota, më heret e tha 16.000 vota, i komune nuk kjeri api logari, cilin do e pranonit, zotit? Pikërish këtë punë për e bëjë që një orë gjysë, Fatmir. Cilin do e pranonit? Cilin për të njët katërë? Republika e Macedonisë, për me, jo, Republika e Re e Macedonisë, Republika Macedonisë, Shkupi. Të tre, të propozime, për shemën janë pranueshme për mua personalisht. Po, do të duhet këtë të asfjellojmë në momentin kur do të bëhet njëri për këture emrave i serios për negociata, dhe nëse në fund njëri emrë do tjetë aji që do tjetë në tavolinë negociatave si fundit. Dhe ne do të duhet vendosim bjatë emërtim. Nëse është njëri për këture, mendoj që si pas meje, në më thonë, mundet që shqiptarët e Macedonisë të identifikojnë në këtë emërtim. Nuk do të lidhet vetëm me etnin Macedonase. Çështën e referendumit, si shihni juve, të paralajmëruar nga qeveria për çështën e emrit, si dhe nga do të ecën besa për këtë? Në parim unë mendoj që referendumet janë çështjet mira. Një çështje, kur keni dilemë si politikanë, do të bëja një paralele si kur lideri me kryesin pak më heret kur ju ma parashtronit. Kur nuk jeni sigurt, kur do një të keni plot fuqishmëri, besim plot se qëndroni bashkë në të mu, shumë më mirë kur gjithë organet, shumica e kryesis, kuvendit e pranojnjëve. Edhe politikanët e kanë përzetsin, liderin këtë ras, kryeministri, qeveria, që kur vendoset para sfidave, caktuara të duhet të marrin vendimet. Ka kuvend, parlament, kyshtet, zxedhurit e vetë, ka qeveri, ka kryetar shteti, dhe këto janë përfasusit e popullit, këto duhet të vendosin. Por nëse duhet të meret miratim mbi këtë qështje, më thonë, si qështë referendumi, unë nuk shoft keqe në këtë rast. Përshkak se pranimi, më thonë, i një emërtimit këtil, kur popullë e pranon, atër hiqet bara se ndonjë prej politikanëve ka bërë pazar politik për interesat veta partijake, grupore, këshëmera. Po tani kjo qështja që është në gjithë me qështja në referendumit, është regjistrimi popullësis, si të bëjmë një referendum për regjistrimi popullësis. Nuk lidhen ato dy gjëra. Po thani? Po. Mendoj që nuk... Nuk do të kushtzuar në asë një formë njëna me tjetërën, apo të lidhen njëna me tjetërën? Jo, nuk mendoj. Më thonë, referendumi është diçka kretë tjetër, ndërsa regjistrimi është imanent, më thonë është turpë që s'kemi regjistrim, jemi vetëm dy shtetën në botë prej vitit, më thonë, 20 vitet e arqme, o 10 vitet e arqme s'kanë regjistrim. Somalia edhe Macedonia. Më dje dhe Siria dhe Afganistani dhe Iraku kanë regjistrime, ndërsa Macedonia dhe Somalia më duket, janë dy shtetet e vetme, apo Angola, nuk i di, vetëm një shtetë në Afrikë e di, nuk kanë regjistrim, base ato ndoshta dhe e kanë kryderi. Tani mbetet Macedonia e vetme, cila prej vitit 2002 nuk ka regjistrim. Dhe kjo i duhet një shteti nëse dëshiron se politikat e një shtetit bazohen në bi statistikat dhe realitetin shoqëror. Ne du të adim sa banor kemi këtu, sa nuk i kemi, sa janë ato Macedona, sa janë Shqiptar, sa janë qëfarë përbërje kemi në raport të shkollimit, profesioneve, papunësimit, e kështu me radhë. Mësta elaboroj qështjen e regjistrimi. Ndërsa, referendumi është lista e votuesve. Nëse lista e votuesve, ata qytetarë që sot janë në Macedoni, sa do që të dalin në zgjedhje, nëmbi 50% janë për një qështje, ajo merë legitimitet plot. Mirë, po si do e bëni për integrimet evropiane? Nga dhe cilat prioritetet duhet bërë? Kemi plan e qeverisë cilë pregjashnon që u po, po su po, dhjetë që kandohet? Në kongresin që kishim, kemi miratuar edhe një rezolut që lidhet edhe me integrimin dhe ne kemi potencua, kemi theksu, kemi bë underline dhe bold. E kemi nënvizu dhe kemi bërë një theks shumë të madhë dhe sa që duhet. Këtë pjesën e integrimit të Macedonisë në NATO dhe në BE. Ndoshta, shumëni,
përveç të mirave të shtetit i cili në momentin kur bëhet antare BE-s dhe NATO-s, e ka të rregulluar me çështjen e sigurisë, sundimi së drejtës rritet në nivel tjetër, ka një monitorim tjetër, rritet drejtat e njeriut përgjithësi kështu me radhë. Mbi të gjitha është edhe një moment psikologjik në Maqedoninë dhe vendet e rajonit, kur ata bëhen pjesë e një futen në një çadër të këtillë të sigurisë dhe një procesi të këtillë një familje më të madhe europiane, mandej, domethënë, dal nga dal fillojnë të besojnë se po fillon zgjidhja e problemeve. Ne jemi të bindur se kemi shtetet në rajon që janë bërë pjesë e NATO-s ose të BE-s dhe ende nuk i kanë zgjidhur problemet, por megjithatë, në momentin kur futeni aty, dal nga dal fillon edhe zgjidhen problemet dhe futeni në një një proces krejt tjetër i cili nuk mund më të bëni veprime radikale të kundërta me ato parime, vlera që i proklamojnë NATO-ja dhe Bashkimi Evropian. Në kohën kur ende nuk e dim me skenar se si do të ecim punën në kuvend, ju jeni deputet me 30 plus mijë amendamente të dhëmëros për ligjin për përdorimin e gjuhëve, që në publik i themi është kur ligjit Shqipës neve, se na ndoshta na konda ma leta ashtu përmeton, po të pak në ashtu i përdorim. Tani, nëse marrim një skenar të tillë dhe nëse analizojmë matematikisht, po delse të pak të 9 mujë ditë, 6, 3 mujë, deri 9 mujë ditë mund të zgjatë debatin në kuvend. Nëse arrijet çështja e emrit, a duhet sakrifiku ligjin për Shqipe që të hiqet, nëse sa arrin të zgjidhet deri në kohën kur vije emri në tavolinë apo në kuvend për të votuar, sepse me gjitha do duhet një marveshje bilaterale me dy shteteve, të ratifikot në kuvend, do pritet i kuvendit. Tani, a Shqipja apo emri? Nëse vim në situatë të tilë, po kuptohemi të... Edhe Shqipja dhe emri. Edhe Shqipja dhe emri, po s'do të mund të bëhë nëse një seancë, dhe ime dinision. Fatmir, kështu, sot e kemi këtë realitet që po e thoni ju, sot ka 35.000 amendamente që e blokojnë kuvendin edhe kështu me radhë për ligjin. Edhe po të heqim dorë prej ligjit, hipotetikisht që s'kisha dashur. Gjithmonë hipotetikisht, po. Ligjit tjetër që është procedurë parlamentare, edhe për atë ligjë shkruen 35.000 amendamente dhe blokohet ku. Zgjidhja, sepse po themë unë se duhet edhe njëra dhe tjetër, është te dialogu politikë dhe te marveqa politike mes akterve transishëm në kuvend të gjitha partitë. Ne duhet gjejmë një zgjidhje në këtë moment, përgjësia ma e madhe është e atyre që kanë më shumë deputet në kuvend. Ato pa tjetër kanë të meren vesh me zvetit, kemi një marveqe politike për procesin ku gjendemi. Unë mendoj që është Shqipja vetën pretekst që të kryohet një blokimit këtil i cili do të inicion të stimulion të dialogun dhe që gjendet gjithje. Pa dialog dhe pa marveqe mes partive partive politike parlamentare nuk ka marrëveshje. Shumicës apo shqiptare? Shumicës. Të shumicës, gjithmonë. E tani më thoni, e përmend më herë edhe dialogun, e përmend tri herë gjatë emisionit dialogu politik, çfarë ndodhi me tryezën politike në mes të katër subjekteve politike tona shqiptare në Maqedoni? Po vjen keq që është edhe u keq përdor, u keq interpretuar kështu me radhë. Do thonë, nuk kemi... Për fajtë të politikës, besoj. Po, faj është i jonit gjithve, e pranoj. Kure kemi nënshkruat deklarat, ka një formulim tjetër dhe marveqa ka qenë tjetër, por tash edhe i ka dalë boja asaj pune. Nuk i besoni matryezës? Jo, mendoj që këtë formë që po e themonë, ne pa tjetër, e kam këtë bindje, e kemi pa tjetër gjejmë mënyrë të komunikimi. Tryeza është një është një mekanizëm, por komunikimi i vazhdueshëm do të duhet tjetë mënyrë e funksionimit partive, pse jo edhe shqiptarë, për gjitha partive. Sidomos për çështjet ku kemi interes për bashkët, kur vim të puna intereset etnike, ku di qytetare, kur kemi pikat për bashkët për një çështje, ne kemi pa tjetër edhe të komunikojmë, edhe të ulemi të meremi vesh. Në politikë, pa marveshje, nuk mund të kaloni të bëni punë të mira. Nuk mund të sjellni dobi qytetarëve nëse nuk uleni dhe mereni vesh me ato. Tani ju më herët thatë që keni dërguar apo
keni ndërmarrë një nismë për të takuar me kryetarët e partive politike shqiptare, po? Keni bërë të njëjtën me partitë maqedonase? Po. Mirë. Keni marrë përgjigje për cilat do pyetyre? Deri më tani? Po, do takime me njëri parti, Alianca Shqiptare, Bashkim Demokratik për Integrim, Partia Demokratike Shqiptare. Nesër në orën 16, duket se do të kemi takim me zotin Zjadin Selja, kryetarin e Aliancës, dhe pastaj të shohim si do të përgjigjen, si kanë agendat kryetarët e tjerë. Kishin një bashkëpunim të mundshëm Aliancën Shqiptare? Po, në më thonë, ne kemi pasur bashkëpunim shumë të mirë në zgjedhjet lokale. Aliancën me BES vazhdon të jetë? Vazhdon të ekziston si nocion politik, si koalicion politik? Nuk ka qenë koalicion formal, ajo përshka besoni, unë kam pasur përshqypje shumë pozitive në raundin e dytë, kërë morën vesh, ne ishim teren dhe komunikojshin strukturat e tona me të aliansës dhe kemi pasur bashkëpunim shumë të mirë, shumë shkëlqyshëm, disi u përputhën frekuencat të strukturave dhe poshtë dhe u kriju një ambient i mirë. Unë do të kisha dashur edhe me partitë tjera, nëse krijohet një afërsie tillë për të arritur një qëllim më të mirë, të bashkëpunojmë. Nuk dua të mbjell as urrëtie, as animozitet, as ndjenja negative nda as një subjekti politik. Kam respekt për gjitha, kanë votuesit e tyre ato, kanë bindjet e tyre dhe për se cilin votues, se cilin parti kam respekt veçanë. Do të ishte mirë që ne të bashkëpunojmë për të mirën e atyre. Kjo është. Po me aliancën, në zgjedhje tashme, ishin një aliancë të mundshme prapë vazhdoje ashtu? Unë do të kisha dashur. Është lartë meç? Unë do të kisha... E synoni, këtoni këtë pyetje. Po, do të ishte shumë mirë. Më thënë, synimi im është që dalim sa më unifikuar në zgjedhje. Më thënë, nëse mund dalim e dy bloqe, dishe edhe më mirë. E sfinoni këtë krimin e dy bloqeve, shumë interesant. Po, unë do të kisha dashur që sa më shumë të bëhemi, dhe më thanë që të maksimalizojmë votën shqiptare, të arrisim fuqinë specifike, politike tonën, dhe kjo besoj se ashtu do të përshpejton të promovimin atyre vlerave dhe implementimin dhe sjellin atyre të mirave për gjithë qytetarët. Të rëshin një bashkim me Aliancën e parti tjera, do shta dhe zoti Kasami këtu? Po të shofim si do të rjedhin proceset në të ardhmen, më tënë... Për së një me këtë, në e thatë, po? Po, do të kisha dashur që dalim sa më të bashkuar. Mime, shpesë do e shojmë. Zotri Gashi, fandje shumë për konë tuaj, dhe për gjitha këtu përgjigje që na e dhatë, në shkaj koha, për shenë edhe i dhevërën, po më dajmëroj dhe mu regjia që më baroj koha. Jam shumë i njës, do shojmë të dilën se si dhe do të ecën punët edhe me kongresin tjetër, e dinë edhe ju vetë, do presim e na të shojmë, dhe pastaj më shpresë që do shojmë dhe vizjet politike të cilat ecën para dhe të paktën të bëjnë opozitarizmin e tyre, sepse te kalonë gjërat, besojmë, ju e dinë më mirë. Do të kisha dashur të i kalohen në gjërat. Faleminderit shumë për mundësin për intervistën edhe për mundësin për të komunikuar me shikuesit e tuaj. Edhe në raportin me media do të bëjt shmas që BES-a tjetë sa ma e hapur, sa ma korekte me gjitha mediat edhe në emisionin e sëntëm, në intervistën e sëntëm me uroj që të mos i kemi shqetsuar shikuesit tuaj. Uroj, nuk kisha dashur që nëse dëkjend e kam ofendu ose dhe është djerë keq, uroj ma falin, nuk isha dashur në asin moment të shqetsoj apo të djetë keq dikush nga... Bët gabim, dikur? Nuk bendoj që jo, jam i kujdeshëm shumë, nuk dua, njerëzit atë shumë kanë halë dhe nuk dua dhonë me asë një fjalë, me asë një veprim timin, dikuj të tisjeli edhe një barë dhe një shqetsim, uroj që pak, me i relaksu edhe me i bë, njerëzit një jenë mirë. Ndosha është kjo mundësia e vetëme kur keni intervjiz dhe me fjalë të mund të tjeni fjalë ambël që t'ja ushëroni s'paku zemra. Por duke qenë politik dhe duke vepruar, dhe të kisha dashur që edhe realisht që zgjidhim problemet e qytetarëve. Dhe të isha njeriu më i lumtur në botë nëse se cilit njeri që sonë dhe nga ka pa me mund me ja zgjidh nga një problem që e ka. Ma i lumëturin botë edhe me vdekë nuk më besin sytë hapur. Nëse janë minimum 100.000 shikus në emision, besoni shumë,
probleme, do të zgjidhen 100.000 probleme. Do i raporton as çdo ditë për 100.000 probleme të zgjidhura. Zot i gosh fan ditë do të ishte. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Të ndruar shikues, mbaruam me Klik Plus për sonte. Tani u lëmë me lajmet në gjuhën shqipe. Kolegu jam Agron Vrangalla nesër do të flet për telashet në ministrinë e arsimit dhe tendera që mbën atje në kulturës, faleminderit, kulturës fundgatrore. E mbyllim këtu Klik Plus për sonte. Faleminderit për vëmendje dhe mirëmbajtje.